Qyteti i Vlorës përveç bukurive të panumërta ka edhe talente të shumta. Çuditërisht, në show-t e shumta që janë realizuar deri më sot në ekranet e televizioneve të mëdha, ne jemi dalluar si një vend i cili kultivon talente në fusha të ndryshme. Dikush këndon e një tjetër kërcen. Por pse ne nuk arrim t'i shohim ata? Nuk duan të ekspozohen në publik apo është faji i dikujt tjetër që nuk ua jep mundësinë këtyre talenteve? Këtë nuk e dim, por kemi vendosur ta zbulojmë sot. Ai quhet Kejdi Binaj dhe ka më shumë se një talent. Ai këndon dhe gjithashtu shkruan tekste këngësh. Kejdi e kalon kohën e lirë duke ushtruar talentet e tij. Ai punon pothuajse çdo ditë me zërin e tij duke kënduar covera të ndryshëm, të cilet më pas i publikon në rrjetet sociale në internet. Muzika që prej 2 vjetësh bërë pjesë e jetës time. Që prej 2 vjetësh muzika nuk mund ta konceptoj dot me jetën time pa muzikën. Është kthyer në një pjesë e ditës si dhe një hobi im shumë i pëlqyer. Unë gjithashtu shkruaj edhe tekste. Tekste këngësh rock, muzika rock më pëlqen shumë dhe them pse jo mos të jetë pjesë e ardhmes time muzika. Dhe doja t'ju tregoja një pjesë në një të këngës time. I was born in this world, born for a reason, to live and free, not like in prison. One day I'll find, in every single thing, I will find the way that love to me can bring. I'll never forget that I'm too pure, and for this I'm sure. So nothing can stop me, feel what I want, and say to me, don't. So we are young, we are too strong to die. If this way is wrong, life is too long, so we can change. Life is the only thing, like an alcoholic drink, we can't live it. Kjo ishte kënga ime dhe besoj t'ju ketë pëlqyer. Skerdi Light dhe Esmeraldo kanë pasion kërcimin, breakdance dhe tektonik. Ata i shfrytëzojnë terenet e lira të qytetit për të kërcyer. Ka raste kur njerëzit ndalojnë për t'i parë, por ka edhe raste kur ata tregojnë vërtet indiferent, e me qitha të, kjo nuk i bën ata të heshin dorë nga kërcimi. Përshëndetje, më quhen Esmeraldo Ametaj, jam talidej maturant, të mere me kërcim breakdance dhe të mere me të në kotë lirë. Është diçka që nuk është para për e shumë vlorë, por është i pasion, cili nuk ka për të më zgjënjur kur. Edhe merë me të në kotë lirë dhe do të vazhdoj gjithmonë me të. Më quen Skelet Shabanaj, jam nxënës të Aldem i Vlorë, vit 2. Praktikoj këtë kërcim që prej 2 vjetësh, është hobi im. Këtë kërcim e kam filluar duke parë nga interneti. Mendoj se është një ide mirë të praktikoj këtë kërcim. Por Ameli është ndryshe. Ai është tradicional. Por Ameli nuk ka rëndësi se çfarë kërcimi është në modë. Për të, kërcimi më i bukur është valja popullore. Veshur në motive popullore, së bashku me ansamblin, ai përpiqet të shfaqë talentin e tij. Në ditët e sotme, folklori është lënë në arrez nga të gjithë rinë,
por ekziston akoma një pjesë e të rinjve, të cilët e dashurojnë folklorin dhe vazhdojnë të kërcejnë vallat tradicionale të vendit dhe të krainës së tyre. Një prej tyre të rinjve jam dhe unë. Vallën e kam filluar si një pasion që në moshë të vogël. Mendoj se ndihem tepër krenar kur mes në vende ndryshme të botës jam dhe unë që përfaqësoj vendin tim me traditat e vendit tim folklorike. Valljen që kam e kam si një pasion dhe mendoj se të ardhme dhe në të ardhme unë do të vazhdoj të kërcej tepër ja pasionuar dhe do të përfaqësoj traditat e vendit tim dhe folklorin e vendit tim. Për shëndetit dhe dashur miq dëgjues të Radio Idea, ja ku takojmë sërish në një tjetër puntant speciale në kuadrë të projektit të bëjmë të dëgjohet zëri të rive në Vlorë, organizuar nga Vlora Youth Center në bashkëpunim me Radio Idea dhe financuar nga projekti Zviceran për Ballkanin Perëndimor. Do ju lëmë në pak momente muzikore për të rikthyer sërish me informacionet të tjera. Nëse ka një person të apasionuar pas radios, ai është Kristi. Kristi ka arritur të realizojë disa emisione në radio dhe shprehet se radio është një eksperiencë më e bukur se televizioni. Pasioni për radion është diçka që tani e kuptoj pse të gjithë thonë që është më e bukur se televizioni. Ju ftoj të gjithëve ta provoni. Por Vlora ka edhe shkrimtar. Bruna është një prej tyre. Ajo e ka shfaqur talentin e saj në konkurse të ndryshme ku është vlerësuar dhe me shumë çmime. Ajo mendon se nëse nuk do të ekzistonte shkrimi, nuk do të ekzistonte as e shkuara dhe as e ardhme. Të gjithë kemi mendime tona, sepse pa mendime do të ishim asgjë. Por, në qoftë se ne i shkruajmë mendimet, ato zgjerohen dhe mbeten aty në letër për gjithnjë. Mbeten fakte të së ardhmes. Ja përse unë jam këtu dhe po shkruaj, sepse të shkruash është pasioni im, ndoshta pasioni më i madh sa të jetoj. Këtu jemi përballë sheshit të flamurit, këtu ku edhe nëse shihni monumentin, do të shihni vetë artist dhe shkrimtar të cilët kanë lënë gjurmë në histori. Kështu dua të jem edhe në unë të ardhmen. Ky është edhe qëllimi im, të lë gjurmë në histori, të lë gjurmë kudo, por jo duke rënë dëshmitare për vendin tim. Thjesht me fjalën time, thjesht me ato që unë do shkruaj, thjesht me mendimin tim, sepse kjo është lufta më e madhe që bën njeriu. Lufta më e madhe e njerëzimit në të gjitha korave, lufta midis ndjenjës dhe lufta midis mendjes. Ky është arti të shkruarit.